Verës, ku ta di une, ajo, gjithmonë është lojsh në lojshme, ndoshta shkojnë deri 2-3.000 franga, deri 5-6.000. E mirë. Mirë, falënderit. Jemi pra emisionin 05, shpresoj që nuk po të pengojnë. Jo, së më pengojnë hiq. Falënderit, apo më tregon prej nga je? Nga Kërçova. Kërçova? Po. Pse je sën Ferizaj? Po, qashtu, shëtitje. Ashtë i rapor? Jo. Vjen më shpesh? Vite më shpesh. E dyta, e treta, se di edhe. Që tri herë vjen? Ja, kjo e treta do të jetë. Okej, okay, apo më tregon çka po të pëlqen në Ferizaj kur po vjen? Po, përgjithësi, krejt, qendra. Çka dallon me qytetin tënd? Qendra është më e madhe. Qendra më e madhe, vetëm kaç? Po, u ta di edhe ndryshe. Pak më ndryshe. Personat, njerëzit, mentaliteti i tyre? Ndryshon? I ngjajshëm, si kur të na shqiptarët e Kërçovës. Do shta gjua pak ma ndryshe, dialekta, dialekti. Ndërë unë përdu me të pytë, qka punan me qka merësh? Gjindem në Gurbet. Gurbet? Po. Në cilin vend? Zvicër. Zvicër. E mirë kjo. Para sa viteve e kelë që Kërçovën për Zvicërën? 93, sa i bje nga ja. 30 vite, realisht, 31. 31, po. 31 vite. A vëm të regan, cilat ishin arsyet? Ku ta di, arsyja, prindit. Prindit që e kam pas në Gurbet, po. Dhe të tëtë, fillimisht ka shku prindit, më ndaj edhe te. Po. Oke, okay, regull. A ke mendu ndo një herë? Shumica e shqiptarve. Po, a ke mendu ndo një herë me u këthy për gjithmonë? Në Kërçovë. Me lonë Zvicrën. Jo bashkë. Çfarë arsye? Kur hym diskusion me shokun e Ferizaj. A vazhdojmë, vesh një moment, po ullë në adhone këto. Ullë, ullë. Okej. Se t'vjen me ukru sa shkak i shpinës. A vëm të regon, pëse nuk e ndron? Ku ta dijmë, ekonomia, pasiguria, ndoshta këta vendet. Të rejkë vendet jatë më shumë se gjdo pore. Më është vështirë me dhojnë do një përgjigje. Pse vështirë? Nuk je edhe që lidhur me vendin? Jam i lidhur shkaku pushimeve, familjarve, kështu, apo përndryshe. Okay. Sa në vetë vjen pushime? Minimum 2 herë, maksimum 5, kena pas raste. Minimum 2 herë. Nëse të pësë për shembol për shpenzimet, sa po janë shpenzimet e mëdha për këto 2 herë që po vjen? Mbarët. Sezonin veror. Kësaj here kemi ardhë vetëm për një javë ditë, që ashtu shkaki rasteve familjare, rasteve pozitive, rasteve të mira. Pozitive, pa, okay, verës, ku ta di une, ajo, gjithmonë është lojsh në lojshme, ndoshta shkojnë deri 2-3.000 franga, deri 5-6.000. 3.000 deri në 6.000. Po, pushimet okay. Verore normalisht janë më shtrenjta. Po, nëse të pyes për shembull kryesisht në çka po shpenzon më shumë? Çka për? Po ndoshta ushqimi, dalja ashtu shëtitja, që sikur sot Ferizaj tjetër në herë dalim, ndoshta vende tjera, shkup, shëtitje më shumë veç ashtu. Okej, okay, rregull. Nëse të pyes pak për bakshishet në Kosovë. Do më thonë prej Zvicrës kur vjen Kërçov. Realisht. Cilë është bakshishi më i madhë që e ke lanë? Po, në rastet e darsmave, atje dhe në do njëherë ku në bare... So, bravo, që zë atek, pa ku ta di unë e sa. Nuk e logarit? Nuk e logaritin. Okay, bashortja është ajo ma shumë që është e bakshisheve. Unë aj jam ma shumë aj që turprohet në atë aspektin e bakshisheve. Më varet edhe ke karakteri njeri. Ata kuptojnë të edhe pak që je më kursimtar të? Në kursimtar jo, kurse e di se ajo e, është ma e dorës, edhe le ta boj ajo atë vepër. Ma dorë lirë. E, që ashtu. Okay, a ndire shumë këna si që taku? Ska përse, fa ndire. Përshëndes.